Pas ditën e të shtunës, gjatë servitjes intensive të ekipit të Teutës në pallatin e sportit Ramazanjale, një ditë para pragneshjes me Goga Basket, basketbolistët e Teutës shprehen besimin për një fitore të merituar kundrejt kundërshtarit në ndeshjen finale. Por ata shprehin dyshime mbi gjyqtarët që asistojnë ndeshjen. Pasi në ndeshjen e kaluar, gjyqtarët nuk kanë reaguar kundrejt një gjeste antiqytetar që ka demonstruar njëri prej lojtarëve të Goga Basket, pasi bëri kosh. Ky gjest duhej më së paku të kishte marrë dënim teknik, që do t'i jepte avantazh në fitoren e Teutës, por është heshtur nga arbitrat. Për këtë Teuta ka kërkuar përjashtimin e arbitrave. Megjithkëtë, ekipi i Teutës, sipas deklaratave të lojtarëve gjatë stërvitjes, është i bindur që në ndeshjen e të dielës pasdite do të fitojë. Ekipi është i gatshëm të luajë ndeshjen e radhës. Vim nga një eksperiencë e hidhur ku ekipi nuk humbi për dobësitë e veta. Po i keq menaxhimit të arbitrave, të cilët demonstruan në raste një anshmërie në disa episode. Episodi më flagrant që episodi fundit i lojtarit Rame, i cili megjithëse është lojtar jashtëzakonisht i mirë, u tregua një qytetar i dobët në këtë ndeshje, ai me të vërtetë bën një kosh të mrekullueshëm. Por qytetarët e Durrësit nuk kanë ardhur në pallat sportit për me pa demonstrimet e tij. Pra gjesti i tij që një gabim i pastër që ndëshkohet me teknik në të gjitha fushat e basketbollit në botë. Arbitrat nuk kanë dhënë. Në qoftë të tipesh kjo, ishte tjetër situatë, tjetër panoramë, ekipi jonë do të kishte fituar ndeshjen. Po kjo që qeshia mbi tortën e skeqes të gatuar në arbitrat Cici, Koçi, Hoxha. Për këtë kemi protestuar dhe kemi bërë dhe një relacion federatës. Kemi kërkuar dhe përjashtimin e dy arbitrave. Shpresoj që federata ta ketë në konsiderat, sepse janë shkelje flagrantet etikës së arbitrimit. Pra kanë shkelur një anshmërim dhe profesionalizmin. Përsa i përket ekipit, ekipi shikon forcët e veta, shmatur dy herë, dhe edhe humbje në këtu e qunë fitore të vetën, sepse e tjilë ishte. Me gjatë dhe ne jemi të bindur që qyteti Durrësit do të fitojë. E nisët mirë këtë seri play-offesh duke fituar në fushën kundërshtare, më pas erdhi ai barazim, le të themi. Sa vështirëson udhëtimin e Teutës? Ai nuk ishte barazim ekipesh, ishte barazim arbitrash, të cilët shpresojmë të mos i kenë më këto mundësi për të bërë favore, sepse në qovë se federata do të rria sjansë, atër do të themi që dhe federata e shpalë. Dhe në qovë se federata do të mendoj që ka të drejten për të shpalë kampionin, cili është atributi dy finalizve, atër do marim dhe ne qëndrime tona që pse jo mund shkoj deri në bojkotimin e aktivitetit. Këto investime, gjithë kjo punë, hidhet poshtë për i kërkim? Kjo nuk hidhet poshtë nga ana jonë, ne në respekt të gjitha aktivitete i kemi sjellë qytetit Kupën e Republikës, Superkupën, e rallitën basketbollin shqiptar në një vend historik që s'e ka arritur asnjëherë, pra të rregoj që ne jemi serioz dhe respektojmë punën tonë. Por, nuk ka faj zoti shtëpisë në qoftë se hajduti vjell, është faj policisë që nuk e kap hajdutin. Pretendoni një fitore nesër apo jo? Pa diskutim. Pa diskutim do fitojmë. Kemi ekip shumë të mirë. Pengu i vetëm ishte vetëm gjykimi në përballjen e dytë apo jo? Po, jo pengu i vetëm, po ishte prisha e spektaklit basketbollit. Ishte i veprimi shëmtuar i arbitrave, i cili është i filmuar, kushdo mund ta shohë. Dhe jam i sigurt që na jep të drejtë. Ne në këtë ndeshje shkojmë me motiv shumë më të motivuar se sa dy ndeshjet e tjera. Tani me të vërtetë nesër fillon, po ne jemi në masë të bindur që atje do të shkojmë me fitu. Me bë të pamundurën për me fitu, sepse i kena të gjitha mundësinë dhe tani më nuk kena asnjë pikë dyshimi. Entuziazëm, skuadra është masa e karikuar psikologjikisht dhe fizikisht dhe besoj që ne nesër do t'i arrijmë me çdo kusht. E keni të gjithë kontingentin në dispozicion? Të gjithë lojtarët janë në dispozicion, patën pak probleme psikologjike, po janë gjithë rikuperuar, janë gjendje të mirë fizike dhe mi gjitha janë gjendje të mirë psikologjike. Nuk mendoj që është një plus shumë i madh për ekipin vendas në të dyja rastet, jo vetëm në rastin e Gogës, po edhe në rastin e Teutës.
vetë rezultati fletë për në mbështetit të mendimit tim. Ekipi jonë fitoj në transfer dhe ata arritën të fitonin Durrës. Mendoj që mësë shumëti influencojnë gabimet që bënë, sepse të janë ndeshje shumë të vështira, ku çdo pikë, sado e pakët tjetë, ka vlerën e vetë dhe ndikimin e vetë në rezultat të lojës. Kështu që ekipi që gabon më pak, më besoj që do fitoj, dhe jo detyrimisht duhet jetë ai vendas apo ai udhëtus. Fusha nuk më duket që do të luajë një rol shumë të rëndësishëm këtë rast. I think we're really ready. I think we're going to prepare. Mendoj që jemi mjaft mirë për përgatitur siç jemi përgatitur për dy ndeshjet e kaluara, që ndeshjen e parë fituam, ndeshjen e dytë e humbëm në sekondat e fundit. Gjendja morale e ekipit është mjaft mirë, pse mos shkojmë të marrim fitore tjetër atje. Është thjesht në dorën tonë, jemi gati. Sa ke qartë ndjen për fundin? It's a tough loss. Vjen shumë keq, pasi ishin ndeshje mjaft të luftuara dhe si nga ana jonë dhe nga ana e kundërshtarit. Ishin gjytje me fat ajo gjytje që bënë Griffin, shënoi, ato fituan ndeshjen, po shpresoj që herën tjetër jemi ne ato që buqëshim në fund. If we rebound the ball, cut our turnovers, I think we give ourselves a good chance to win every game. So, the game is being hard, we must. Ndeshja do filloj normalisht do filloj fort. Shpresojmë që t'ia dalim si në mbrojtje të japim maksimumin ton. Duhet të bllokojmë amerikanët. Nuk kemi asnjë problem tjetër. Këto janë gjitha. Jemi përgatitur mjaft mirë të shpëtojmë fitoren. Sigurisht që besojmë tek fitoria e nesërme, sepse ne kemi treguar gjatë gjithë kësaj kohe që kemi potencialin për të fituar çdo ndeshje që kemi na ka dalë përpara. Nuk e di, shpresoj që do fitojmë nesër, pse mos të arrijmë të fitojmë të kampionatin. But I hope so we have team for championship. Nesër atëherë kjo është nesër kryesore. Po thonë sepse kush do ta fitojë këtë ndeshje është pothuajse kampion, si e thonë. Po gjithsesi, pastaj janë dy ndeshje të tjera. Pe varësi çka ndeshjet. Ne u përgatitemi që të bëjmë një lojë sa më të mirë, sa më kolektive dhe të arrijmë fitore si ndeshjen e parë që arritëm atje. Në fushën e Gogës. Teuta ka hyrë në finalen e kampionatit basketbollit me të gjitha elementet për të fituar, pasi ka arritur më parë të marrë 3 trofe, kupën, superkupën, si dhe ka zënë vendin e dytë në Ballkan League.